Ka startuar mbrëmë edicioni I 61 të këngës për fëmijë në Teatrin Migjeni të Shkodrës dhe janë prezantuar 10 këngët e para për konkurim për publikun. Kompozitor tek shkrues, orkestrues e këngëtar janë bërë pjesë e këtij konkurimi me rëndësi. Publiku është ai që tregon suksesin e këngëve. Këngë dukeshin që po priteshin mirë. Emocionet mbaja si natë e parë, qoftë edhe për solistët, por edhe për gjithë pjesëmarrësit, korin e pse jo edhe për mua në skenë. Mendoj që nesër do të kena emocione të reja. Jo se s'do të ketë emocione, por nesër kemi 10 këngë të reja. Pra 10 këngë u shpallën sot mes vokalit e solistave dhe 10 këngë të tjera shpallën nesër. Është e vështirë të ruhet bota fëminore, sidomos në aspektin muzikor, pasi tekstet I qëndrojnë kësaj moshe, por muzika shpeshherë është e vështirë të qëndrojnë në konture që I përkasin botës fëminore. Nga eksperjenca jeme, ideja e ruajtjes tek tekstet është më thjeshtë se tek elementet e tjera muzikore. Që duhet thamë këte? Tekstet ju I vutre që janë edhe naive, kanë edhe mesajin e duhur të kohës, nërsa risit muzikore në qojnë shpesherë, në qojnë në disa risi që ka muzika, po thuj se muzika e letë. Dhe ju në qovë se venire, në qovë se do t'ishte në gojen e një të rriturit, mund të t'ingloshin. Kjo është rëziku I soqem I kultivimit të muzikës për fëmijë. Këtë vit festivali realizohet në mbështetje të veçantë të Bashkisë së Shkodrës dhe ka si qëllim të jetë një fest që përfshin të gjithë fëmijët e qytetit.